Vendin e partë të ndaljes për kremt e ka konaku në kishës në kërvasari të Malishevës. Bek Bytyqi, nga nishori Suharekës, këtu nuk vjen duar thot. Mirë po, ka që haptas festat e besimit katolik, nuk i feston të dikur. Kështindat 5 di që jëmë i festojme. Për kemi i festojme njërë ilegale. Ma dje, krejt vonë, në 2008-ën, kur undërtua kjo kishë për herë të katërt, e tha hapta se i përket këti besimi. Për që simë konvertu, për jëmë dekleru. Me gjithë këtë, ky 77 vjeçar thot se lindjen e Krishtit në mesnat e kremtuan e gjithë familja. E te kemi festu në promë ka në djetë për Zvicrë, për Gjermaninje, për Italije, krejt e nërë, krejt e kemi festu me vlasni, me kojshi, me kushëre, me krejt. Mirë po jo të gjithë besimtarët katolik të këtyre dy fshatrave që në afer me zveti, deklarohon publikisht se cilit religion i takojnë. Krejt është tu shirri grave, se me thonë jam katolik, a shpihajep vojzën. Me thonë jam musliman, a shpihajep vojzën. Hezitim të regoj edhe familia e kësaj kishe. Ekipi Klan Kosovës nuk u lejua të marë pjesë në meshën e së shtunës, si kurse që familitari nuk dha asnjë mesazh feste apo diçka të ngjashme.